Dhe për folur për zhvillimet në Kosovë dhe ato të ndërkombëtare, kam kënaqësinë të kem profesor Arsim Sinanin. Profesor, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat në Euronews Albania. Përshëndetje, Thimi. Atë profesor, nuk e di si pat këto reagime të dy eurodeputetëve dhe zëreve më shumë pesh në Parlamentin Evropian, cilët thonë se po isosë durimi Bashkimit Evropian me Vučić. Po, nuk e di, mendoj se Bashkimi Evropian është shumë i ngadalshëm në pjesën që ka të bëjë me veprimet e veta. Dhe fatkeqësisht kjo i lën hapësirë dhe të thotë që grupeve nacionaliste në Serbi të ngrejnë kokë. Realisht unë mendoj se veprimet do duhet të ishin më të shpejta për shkak se kjo lën hapësirë që të veprojnë ata të cilët kanë agjenda të caktuara siç i kishte grupi terrorist i cili do të thotë tentoi ta sulmoj Kosovën. Ju kuptoj, por pse le të themi Bashkimi Evropian, pse shprehni që është i ngadalt? Çfarë nuk po bën siç duhet me marshin e dur? Po shifni, ne kemi zhvillime çdo ditë, do të thotë çdo minutë derisa flasim në përbot ndodhin probleme të ndryshme dhe do të thotë këto pastaj nxjerrin në plan të dytë. Kur them ngadal, nëse dikush ka bën një veprim të caktuar, i cili veprim e do të thotë destabilizon Ballkanin apo i rënon të gjitha ato bisedime të cilat janë do të thotë të rëndësishme, atëherë nëse ju nuk e ndëshkoni shpejt, atëherë ju i leni hapësirë që ata të mendojnë se mos ndoshta kanë të drejtë me veprimet të cilat i kanë bërë. E dyta, çështja e Radojçiçit që mendoj se si ka mundësi një shtet si Serbia, e cila është kandidat për Bashkimin Evropian, që ka marrë 10 miliarde euro nga BE-ja dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të thotë një njeri i cili e ka tentu, do të thotë, ta prishë rendin kushtetues dhe do të thotë të krijojë, do të thotë, një problem të madh, të lirohet brenda NATO-s dhe do të thotë askush do të mos bëj asnjë veprim të duhur. Byles, këtu është për të çudit edhe deklarimi i ngadalshëm i ambasadës amerikane në Shteteve të Bashkuara në Beograd që për mua ka qenë do të thotë një çudi do të thotë e natyrës së vet. Ndërkohë, meqë përmendëm dhe ambasadën amerikane në Serbi ka patur edhe një incident me ambasadorin të cilit e kanë sulmuar verbalisht në Serbi. Po, shifni, unë ndi keqardhje të madhe për ambasadorin Christopher Hill. Po, dhe në fakt, ndjesim të presë, profesor, ndjes, si është për dë një detaj, kemi qenë bashkë në një tjetër studio, kura ju zgjodh, ishin të gjithë shumë optimist. Edhe ju vetë, edhe shumë të tjerë që ishin shumë optimist për atë që do përfaqëson dhe Hill në Beograd. Por, më falni, lejom një njerë të bëj një analogji. Në vitin 1999, kishim disa informacione se mund të sërbët të sulmojnë, do të thëtë Tetovën. Dhe fatkeqësisht, do të thëtë Tetova nuk u sulmu, po u sulmu Shkupi dhe u sulmu ambasada amerikane. Dhe të thëtë këto grupe u thiqte një njeri cili kur nuk ndëshku. Dhe të thëtë Dragiša Miletić u theci një parti sërbe që e ndezi ambasadën amerikane. Atje edhe Christopher Hilli në atë ko shpëtoj, dhe të thëtë për pak, për një qime floku, dhe të thëtë e shpëtun marinësat amerikanë. Tani, Hilli ka një detyrë tjetër në Beograd, për besoj që nuk ka haru se janë pot njëtët sërbë të cilët nuk janë ndëshku dhe cilët kërkojnë të ndëshkohen. Ajo që farë i ndodhë ati në për rrugët e Beogradit tashë, mendoj se është për keqardhje, për shkak se ndoshta Zoti Hill ka mendu se sërbët ka ndryshu. Po fatkeqësishtë, sërbët nuk ndryshojnë, sërbët është dashë të ndëshkohen, si Miletiqi, si Radojçiqi, sot, dhe të marin dënimin të cilin e meritojnë. Unë sërishtë besoj, dhe ja po e them zëshëm sot në studion të ujnë, dhe kjo së shmirë të thuet, mendoj se roli i ambasadorit Hill është për të mbajt Serbin ka perëndimi, por besoj që ambasadori Hill në mos të haroj, dhe të thotë se kush është kjo Serbia e djeshme dhe e soqme, dhe po ashtu dhe të thotë vazhdojnë në Serbi të qeverisin ata të cilët dhe të thotë janë indoktrinu nga Šešelji, Miloševiqi e kështu me radhë. Ok, profesor, ndalim pak tek politika në Kosovë, politika
në Maqedoninë e Veriut, sepse pak më herët kishte profesor Nikol Berishaj, i cili ka një tjetër tjetër qasje malizi me Serbin dhe ndikim që mund ketë. Dhe tha me drejtë që edhe kjo çfarë ndodh malizi mos formimi i qeverisë, ngërçi ka një ndikim nga Beogradi. Por Maqedoninë e Veriut ka një ndikim drejt për drejt nga Beogradi në këtë situatë. Shifni, prej 25 se këndej Macedonia ka nga karana një influencë sërbe, dhe kjo influencë sërbe është mjaft e dukshme, prej të akademisë shkencave deri te partitë politike, të cilët do thotë kanë ndikimet e caktuara aty. Por për momentin, unë u mendova që javën e kaluar të them këtë, po nuk arritëm të themi për shkak të zhvillime si shkoj intervista, dhe të thëtë Mali i Zi, Macedonia, Bosnia janë tre vende ku Serbia mund të penetroj me Rusin, dhe të thëtë në mënyrë të koordinume për të arritë rezultatet e duhura. Po uroj dhe rritani, dhe thëtë Macedoni nuk kemi pas në do një veprim të tilë përveç 2-3 sulmeve verë bale që partit politike sërbe ja kam bo kryetarit të Tetovës zotit Kasami, i cili mori pjesë në varimin e do të thotë heroit Kosovës zotit Bunjaku, dhe nuk kemi pas në një veprim të tilë, por unë shumë kam frikë se sërbet mund të penetrojnë edhe në të kalumen, do të thotë kanë kriju situata dhe tensionen mes Macedonve dhe Shqiptarve, që pastaj do të thotë kanë qenë situata të cilët nuk kemi mund të i përbim. Duhet ta themi, dhe këtë shmirë të ndigjojnë edhe ndërkombëtarët, po edhe politikanët në rajon. Serbia është e aftë që të krijoj situata të tilla. Dhe të thotë, kur kish mundësi që një akademik, në Akademinë e Shkencave të Maqedonisë, që të arrijë ta mbaj 40 vjet, dhe në bas 20 vjetëve të ashtu pullën, dhe aj dhe të të kryoj dhe të të një enciklopedi skandaloze, logaritni se qëfar është e aftë të bëjë Serbia nëse nuk parandalohet. Prandaj dhe të duhet të shikojmë gjërat me vëmendje dhe nuk duhet të lejojmë rastin. Por në rastin më të mirë, unë mendoj se partit politike shqiptare në Maqedoni të Veriut, mendoj se janë të janë mjaftë të syqel dhe mendoj se e kanë të qartë dhe mendoj se kjo është një garancë që sërbët nuk mund të bëjmë veprimet të cilët i kanë bënë në të kalumen, për shkak se mendoj se këtu kanë ndryshu gjërat, por veprimet të tillat mund të ketë dhe ne duhet të jemi të kujdesshëm. Ju kuptoj, profesor, padyshim ndalim edhe njëherë tek marrëdhëniet Tiranë Prishtinë. Marrëdhëniet mes individit Edi Rama dhe individit Albin Kurti, më pas tek marrëdhëniet e qeverive, sepse edhe në Kosovë bëhet një ndarje kur komentohen deklaratat e kryeministrit, cilat janë kritikuar nga gjithë klasa politike atje, por ka një gjuhë më të moderuar dhe më të pranuar kur bëhet fjalë për deklaratat e ministrit jashtëm, zotit Igli Hasani, apo dhe të presidentit. Tash, se di qka presi shprej meje, a dush të sulmoj Ramën, a dush të ledhatoje. Jo, nuk kam asni kërkes, profesor, atë që ju mendoni, duha mendimin tuaj. Mendoj bëjmë pak shaka për të thuj monotoninë dhe të intervistës. Shifni, une zoti kryeministri të Shqipërisë, disa herë kam dërgu disa sinjale shumë dashamirëse, edhe do të thotë edhe kritikat të cilët ja kanë dhënë kanë qenë të mira. Unë vetëm po e ripërsërisë se zoti Rama duhet të lirohet nga jugo nostalgjikët të cilët janë mbledh për rreth ti dhe të cilët do të thotë kanë një kompleks në karshi Serbisë. Ndoshta të tillë mund të ketë edhe në Partinë Socialiste, po mua më ka befasuar në Partinë Socialiste nga zoti Majko, zoti Mejdani e gjitha të figura emblematike dhe të dashura për publikun, si nuk arriti asë njeni për e ty në dhe të dele dhe në forumet e partijës që ti thot zoti Drama, se ti nuk mund vazhdojsh me një politik të tila. Këtu ka një diçka tjetër, kolegi nderuar. Nuk e di si ta them këtë mos të kuptohet keq, po mendoj se zoti Rama nuk duhet të merë detyrat të cilët nuk janë në kompetenca dhe në ingerencët të ti në raport me Kosovën, përshkak se Kosova ka një ufeci, e cila ufeci mendoj se është mjafte përgjeqme dhe e cila dhe thot e din se qa kërkon në arenën ndërkomtare. Dhe këtu dhe thot zoti Rama ka ndërtu një narracion përshkak se do shtaj është ka mendun të kalumen
se mund dhe të thëtë të manevroje, dhe të thëtë kështu. Po, a i ka pas kundërshtie dhe me Zotin Haradinaj, kur flasim për po. Të kalume dhe të probleme që kanë në raport me ndryshimin e kufive. Dhe dhe të thëtë, këtu është pak problematike kjo çështje, dhe unë mendoj se Zotin Rama ka dhe të thëtë, ka një problem dhe të thëtë jep deklarata shumë kontraverze. Her janë shumë, do të thëtë, nacionaliste, her janë, do të thëtë, matë moderume se sa ato që mund të ndigjojmë, do të thëtë, në ndonjë vend i cili, do të thëtë, është këtu në Balkan. Por, unë du të them, ju e dini që unë e njo këtë bres mirë dhe e njo dhe Zotin Kurti shumë mirë. Zotin Kurti hynë të grupi njerëzve i cili idete ti i qonë për para dhe ai ka idete të qarta. Edhe dhe të thotë në të kalumen, edhe sot Zotin Kurti ka dhe të thotë një qëndrueshmëri në mendimin e ti. Dhe kur bëhet puna dhe të thotë të pjesa politike, unë mendoj se mirë bën Zoti Kurti kur do të thot her pas here ja përkujton Zotit Rama kur ai do të thot i kalon kufit e mirësjelljes në raportet brenda shqiptare. Neve nuk na duhen debate televizive, neve na duhet do të thot bashkëpunim i elitave politike në raportet Kosov-Prishtin pak më afër dhe kjo do të thot mendoj se mund të ndikoj në raport të mirë, po një inati pa kuptushëm i Zotit Rama, dhe të thëtë me Zotin Kurti, unë nuk arrita detektoj dheri sot, po nuk du që ma tepër të flasën këtë drejtim, mës të përsëritim, a ju thëtë të Zotit Igli Hasani, apo të, ndigjoni, presidenti i Republikës Shqipërisë, Zotit Begaj, është një figur, dhe të thot, i cili për mendimin tim dignitet shumë, dhe të thot, në raport me Kosovën, po, dhe të thot, po lozën mirë, dhe mendoj se ai do t'ish kursit të cilin do t'duesht të ndiqte edhe politika e qeverisë Shqipërisë. Por nuk du t'flas ma tepër, nuk du t'i fry zjarit të përçarjes, mendoj se duhet të ndikohet në masë të madhe që do të thotë të i kalohen këto dallime për shkak se opinioni publik edhe në Prishtinë edhe në Tiranë për çështjet që kanë të bëjnë me Shqipërinë edhe me Kosovën nuk kemi nevojë që politikanët të na i krijojnë apo të na i dizajnojnë idet tona apo miqësitë e bashkëpunimit. Mendoj se ky është një ngërç i cili do të kalojë, ndoshta ka këtu të bëjë edhe me ndëtitjen gjatë kryeministri të Rama në pushtet dhe mendoj se kjo ka mundësi që ati t'ja kemë të humpë, si të themi, sensin ku mund të dhe qka duhet të flase, por në esencë mendoj se ne duhet ndjekim linjën e presidentit Shqipërisë që për mendimin tim është e mirë. Pastaj mos haroni, ne kemi një ndarje nga 45-sha deri do të thot 99-shën, një mos komunikim njëri me tjetrin, do të thot probleme, mentalitete që janë ngjisë në komunizëm në Shqipëri apo në okupim në Kosovë. Dhe këto do të thot gjitha këto pengesa mund të krijojnë do të thot edhe do të thot disonancë, po ne këtu nuk flasim për këtë problem. Problemi esencial është se ne nuk presim opinioni shqiptar, kur them në tërësi, nuk pret që kryeministri i Shqipërisë apo institucionet e Shqipërisë të bëjnë veprime pa e koordinu dhe të thotë Kosovën dhe një farë mënyre ndonjëherë dalin edhe në pozicionet të cilet pastaj publiku nuk i duron. Po Zoti Rama duhet pak të tej kaloj vetë vetën për shkak se synon që tjetë lider për të i Shqipërisë dhe duhet dhe të ulet edhe të bisedoj me kryeministrin e Kosovës që unë mendoj se jam pjek kushtet, për duhet njerëzit e duhur, sin partinë socialiste, sin lëvizjen vetëvendosje, për t'i ullë dhe mos në dalin, do të thëtë, individ të cilët kanë agenda të caktume dhe që kanë inate dhe të cilët pas të i këto ndikojnë në raportet mes Kosovës dhe Shqipërisë. Këtu e shohë, do të thëtë. Profesor, me lehen duaj, se kemi një zhvillim fundit nga situata në Izrael, ambasadorja e Shqipëris, atje Meri Kumbe ka folur me një anti video mesajji për të treguar situatën e Shqiptarve, si dhe ka bërë një apel. Ndjekim video mesajjin e vetëm pak sekundave në partë të ambasadorja Shqiptare në Izrael, zonjës Meri Kumbe. Jam Meri Kumbe, ambasadorja e Republikës Shqipëris në shtetin e Izraelit. Prej 20 vjetorës,
ministrin e punëve të jashme, zoti Ligri Hasani, me stafin e ministrisë së punëve të jashme dhe së bashku me stafin e ambasadës shqiptare në Izrael, kemi qenë në kontakt të vazhdueshëm me të gjithë shtetasit shqiptar të ndodhur në Izrael. Me porosit të ministrit, kemi qëndruar pranë tyre për të asistuar në të gjitha nevojat e tyre, për gjatë qëndrimit ose largimin të tyre në Shqipëri. Gjithashtu, jemi në kontakt dhe u kemi qëndruar pranë dhe shtetasve nga Kosova, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut. Në emër të qeverisë shqiptare, ju garantoj që të gjithë shtetasit shqiptarë që ndodhen aktualisht në Izrael, jetojnë dhe punojnë këtu, janë prioriteti ynë në këtë momente dhe janë të lutur të kontaktojnë me ne për çdo nevojë që ato kanë, për qëndrimin apo largimin e tyre nga Izraeli. Në bashkëpunim edhe me strukturat izraelite, kemi bërë të mundur largimin e tyre që nga dita e vjetshme, një proces ky në vazhdim sipas kërkesave dhe nevojave të secilit qytetar. Faleminderit. Ok, profesor Sinani, ishte një ky video mesazh ambasadores ton. Profesor, doja një koment tuaj lidhur me atë çfarë ndodh mes Hamasit dhe Izraelit, por pak më parë kisha profesor kisha Ilir Kullën në bisedë dhe cili me drejtë tha, ajo çfarë ndodh në Izrael do të heqë vëmendjen më maksimale nga gjithë. Pra nuk do flitet më ndoshta as për luftën në Ukrainë dhe as për konfliktin që ne kemi tu në rajon mes Kosovës dhe Serbisë. Pra do ketë një vëmendje më të madhe, do shkëputet vëmendja nga rajoni jon. Po prandaj unë e thash në fillim të emisionit që ngjarjet që ndodhin çdo minutë nëpër botë ndryshojnë qasjet edhe veprimet do të thotë ndaj Serbisë u haruan. Tash do të kemi edhe këtë konfliktin izraelito-palestinez i cili do të thotë ndizet her pas here, edhe unë mendoj se kjo do të ndikojnë mas të madhe për shkak se vëmendja ndërkombëtare do të fokusohet atje një luftë të cilën ne po e shohim që do të thotë është shumë e ashpër dhe friksohem se këtu Kosova mund të mbetet në plan të dytë. Për mendimin tim mendoj se ne si shqiptar duhet të jemi të vëmendshëm në kuptimin do të thotë për të ruajtur interesat tona geostrategjike, për shkak se armiqtë si Serbia mund të shfrytëzojnë këto momente për të pointuar. Ju kuptoj. Okej, faleminderit profesor për këtë koment. Por rikthehemi edhe një herë tek zhvillimet e ajo çfarë po ndodh mes Kosovës, por gjithmonë lidhur me vëmendje, pra a mund të kemi gjë në dorë për të bërë të gjithë ne shqiptarët, politika shqiptare kudo, Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, Maldzi, ajsa mundet, por edhe në Kosovë për ta mbajtur çështjen konfliktin Kosovë-Serbi, ato çfarë ndodhi datën 24 shtator për ta mbajtur sërish në krye të agjendës, sado që ndodhin këto zhvillime. Po shifni tash ajo çfarë është me rëndësi pas kësaj që ndodhi do të thotë në Izrael, unë mendoj se shumë më shpejt do të duhet të ndëshkohet Serbia dhe mendoj se kjo duhet të ndodhë, por Ka një problem këtu të kjo pjesë për shkak se ndërkombëtarët është kriju një opinion se ndërkombëtarët dëshirojnë që Serbin të mbajnë lark Rusisë dhe e kanë toleru dhe thëtë Serbin vazhdimisht dhe e kanë penalizu si të themi Kosovën edhe në këto bisedimet të cilët janë zhvilluar ma të tje. Mendoj se të kjo pjesë ne dhe duhet të insistojmë, të lobojmë dhe të veprojmë për të rujt këtë pozicion që e ka kriju sot Kosova, për shkak se është një pozicion i cili e demaskoi politikën zyrtare të Beogradit. Pastaj, ne nuk arrishim dot që t'ja spjegojmë ndërkombëtarve çështjen që ka të bëjë do të thot me listën sërbe, e cila do të thotë jo vetëm që kontrollohen nga Beogradi, por një farë mënyre ishte si një lloj, si të themi, frenusi apo bllokusi i veprimeve, jo vetëm do të thotë në veri të Kosovës, por edhe në parlament të Kosovës, duke luajt lojën e tyre, do të thotë, e cila lojë do të thotë pastaj neve mund të na kushtojë. Mendoj se këtu tash është hap edhe një çështje tjetër, do të thotë
se si ka mundësi në institucionet të kultit të futet armatim i till dhe ne gjithmonë kemi insistu që institucionet fetare do duhet ishin të hapura po dhe tjenë transparente, ndërsa i është garantu Serbisë dhe këtyre institucioneve fetare dhe të cilat do të kanë qenë të mbyllur dhe unë kam frikë e nacionalizmi sërbë mendoj se është zhvillu dhe të thotë me bekimin e priftrive të cilët dhe të thotë i kanë nëzitur këto veprime. Prandaj kjo çështje duhet shikohet me kujdes dhe për të pa dhe të thotë se kam frikë se një pjesë e tyne janë agent sërbë të cilët të kamufluar dhe të thotë në petkun e priftrive ortodoksë dhe të thotë nuk zhvillojnë predikim fetar, po zhvillojnë dhe të thotë predikime politike dhe nxisin dhe të thotë popullsin për veprimet këqija. Një çështje tjetër që duhet shikohet që është shumë e rëndësishme dhe këtu do të thotë Perëndimi nuk duhet lëshoj peje në Kosovë, është çështja sa janë të armatosur sërbët në Kosovë posaçërisht në veri dhe të shikohet do të thotë me kujdes kjo pjesë që të lirohet do të thotë popullata sërbe që jeton atje, që t'i kthehet një normaliteti, t'i inkuadrohet në institucione, po duke pastruar do të thotë këtë mendimin të e njerëzve të cilët i kanë nxit do të thotë për të bërë veprime të këqija. Këto janë çështje që duhet të shikohen me kujdes. Pastaj, Serbia problemin më të madh nuk e ka te serbët në veri. Serbia e ka problemin e ujmanit dhe problemin e Trepçës. Ne dim që Trepça edhe ujmani janë dy asete shumë të fuqishme të Kosovës dhe Serbia jo rastësisht është pozicionu atje për shkak se do në tiruje këto interesa, por nuk ka mundësi që kjo pasuri e Kosovës të shfrytëzohet prej sërbëve. Në të kalumen ka pas një teze cile ishtë dhe të thotë Trepça punon Beogradin ndërtohet. Tani dhe të thotë ka ndryshu kjo çështje, Trepça dhe të punoj dhe dhe të ndërtohet Kosova. Serbia dënë që tjetë hisetare e Trepçës dhe t'ja jep Trepçën kujtë doje dhe të thotë për t'a shfrydzu. E pas te këtu të Trepça balafaqojnë interesa angleze, amerikane, gjermane e kështu me radhë. Po për këtë do të vendosë Kosova e jo Serbia. Profesor Arsim Silane, gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ju, juroj një pasdite sa më qetë. Faleminderit shumë.